Votuesit në Gjenevë të Zvicrës ranë dakord me vendosjen e një pagë minimale në kanton, që shkon në 25 dollar në orë dhe besohet të jetë më e larta në botë, thot CNN. Sipas të dhënave qeveritare, 58% e votuesve ishin në favor të iniciativës mbështetur nga një koalicion i sindikatës së punës e që synon luftën ndaj varfërisë, favorizimin e integrimit shoqëror dhe respektimin e dinjitetit njerëzor. Teksa Zvicra nuk ka ligj kombëtar për pagën minimale, Gjeneva bëhet e katërta nga 26 kantone që voton për këtë çështje vitet e fundit, pas Neukatel, Juras dhe Ticinos. Kjo pagë e re minimale do të zbatohet duke filluar nga 1 nëntori, tha për CNN këshilltari shtetëror Mauro Poggia. Sindikatët e përshkruan rezultatin e votimit si një fitore historike nga e cila do të përfitojnë drejt për drejt 30.000 punëtor, shumica e tyre gra. Sistemi zviceran i demokracisë direkte i kërkon votuesve ta ushtrojnë të drejtën e tyre kushtetuese 4 herë në vit dhe i lejon qytetarët që të mbledhin firma për paraqitjen e nismave të ndryshme popullore për miratim.